Përmes një ceremonie të veçantë, Bashkia e Tiranës ka shpërndarë simbolin e qytetit për familje tiranase, të cilat gjatë luftës së dytë botërore mikpritën në shtëpitë e tyre familjet izraelite. Përmes një ceremonie të veçantë, Bashkia e Tiranës shpërndau simbolin e qytetit për familje tiranase, të cilat gjatë luftës së dytë botërore mikpritën në shtëpitë e tyre familjet izraelite. Me këtë rast, në mjediset e muzeut kombëtar u çel ekspozita me fotografi të familjeve izraelite që ushtrohuan në shtëpitë tiranase, ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj nderoi me simbolin e qytetit 9 familje tiranase, si dhe 2 medaljone mirënjohje për shkrimtarët që kanë shkruar për familjet hebreje. Edhe mënyra se si ne si qytet kemi marrë përsi për të kujtojmë këtë kohë, është duke nderuar ato familje, pjesa më e madhe myslimane, pra jo të të njëjtit besim me ata që kanë mirëpritur në shtëpitë tyre, disa të tjera të krishtera, për të treguar që ne jemi një qytet që nuk harron. Ndoshta këto gjëra kanë ndodhur jashtë memorisë time për vetë moshën, ndoshta edhe jashtë memorisë së prindërve të mi. Po unë besoj që qyteti është një institucion që vazhdon. Unë besoj që këto lloj politikash sigurisht që kapitalizojnë pa kënaqësi të ndryshme. Po bota e civilizuar na ka treguar që nuk janë këto politika ndërtuese. Ato që bazohen tek histeria dhe tek urrejtja ndaj tjetrit që mund të jetë ndryshe për një arsye të caktuar. Dhe unë besoj që në ditë sotme duhet kujtojmë që ditët më të errët të njerëzimit, po dhe të kombit ton, ishin ato ditë ku i nxirrnim syt njëri tjetrit për të treguar diferencën. Dhe ndërkohë ditët më të lavdishme kanë qenë ato ditë ku kemi punuar bashkë për gjërat që na bashkojnë dhe për gjërat që i kemi të ngjashme.